Këtu ka pas qati nuk na mujt na me nxjerr. Këtu ku ka ra gumja, kur e jam çu më kujtohet, si për sot më kujtohet, ku ka pas fëmije kështu, që kështu pet pryt llamë që kanë pas edhe kështu. 57 gjithsej jena konë këtë dhumë. Sa po shitë mua pa i vogël, 57. Vëllu me qelë synin, nuk e kisha pas karkan për mi, veç kryt e vllavit tem që të kisha pas, po thonë kish pas rrok plumi këtë, gjoki ti mu krejt sa nuk kish pas mbulu. Edhe shesha ka pak kur gjujke, ai, gjujke kështu, edhe këtë që të farë fisheve më bishin kësaj dhe këto krejt. Po i kena thonë se këtë shënonën, ti s'kishe shka me po, këtë njerëz të me. Tani kum horë qikën, jam gjitë katin e tretë, e kum lanë, se nise ja me kajt, e ja kum ndru dhe tesha se gjatë, po me nisë të ta zdi, kum do për vetja se su, si nga për filmat, që, që kum përjetu në atë moment kur u kry masakrën që e kanë bo ata, mas zaval kum pa se ku i na hitu, na se këna di që ndodh, se kur i na hinë na kanë gju një bume me gaz, aja na ka thru në herë si, unë tri vjet, tri ditë po du me thonë falë, s'kum një për reshve. Edhe i kum po me dëfontat naftit janë shu të poshtë vrellës, që ku, ku po është shtëpia tash e masakrës. Edhe kum thonë zët një mam, thash sa ata janë të kthy apet. Dhe ja kum bo trime tash a dolëm, na i na dol me lyp ndihmë, ma na i kush jashtë, po i na dol te shtëpia ma poshtë që është hymja, ish pas robat Sinan edhe Imeri, për shtëpisë tonë, për muri kishin lanë pështet që ato që ishin bro, pas që ato e di thash o tremën, a morëm tash Arbenitën dhe dhe dolëm, kur jam dolën e, i na shku për mas shtëpisë, i na hi me një katol që të me një shtëpi, ishin po dhe refugjat, të bo gati me dol. Edhe du një plak, unë po unë isha e ulët në gjakë, që ashtu qikën e kisha ndurë, dhe ma ka bo bre bi, tha qa ka ndurë, thash qysh e qështu, thash krejt i ka ndro, tha veçëm me qëta gjithë mi kum pështu. Misioni i tyne ka me vra sa ma shpejt. Hera e parë kur nuk janë ardhur menoj gjithë çka kon me me plan. Herën e parë kur janë ardhur ka veç me dita jena na ata që kanë planin. Kur janë ardhur herën e dytë ka me bo ekzekutimin sa ma të shpejt, me i hup gjurmët me bo djegje, edhe nuk është që kanë marrë ku as me... Kanë kollë një herë, tanë apet janë thy, kanë kollë tri herë janë djegur, që kanë tentu edhe... Ishte në fillim këtë të Qa të qësh, qa të qësh, është i maj madhi, po se pa që i ka cilua. Është bo një krim gjenocid. Këtu ka ndodhur një holokaust. Më vra 23 fëmijë, më vra 53 njerëz, më djeg. E drejtësia ndërkombëtare. Sidomos drejtësia ndërkombëtare, se kur vinë ndërkombëtare, fjalën e parë e kanë ligj, me zbatu ligjin, me pas drejtësi. Drejtësi ndërkombëtare për mu si familjar nuk, nuk ekziston. Çka do të më ndodhë për një prokuror, për një drejtësi ndërkombëtare ma shumë, se në pakle, mu djeg 23 fëmijë, prej foshnjës 6 mujshe deri në moshën 14 vjeçare në konë 23. Me drejtësinë vendore jemi shumë i zhgënjym. 26 vite, as vendin e ngjarjes, vendin e krimit nuk e kanë vizitu. Para dy mujve kanë qenë. Unë po flas në emrin tim, tem personal, jam shumë i lehtësu, sepse shteti jonë ka orë, e ka, e ka vërtetu, edhe e ka dokumentu në mënyrë institucionale që të ngjarje. Unë e di që kriminal nuk mujna me nxon, se ata janë në Serbi. Nuk mujna me nxon, me kapë, me qitë, në bankën e të akuzuar. Po, kur bëhet dokumentimi në mënyrë institucionale, ai dokumentim le të rrinë sirtar, kur do që kopet ose vjen momenti që muj me e dënu, t'i kem gjitha ngjarjet të dokumentume në mënyrë institucionale. Pesha që janë po sa ditë vesh, sa ditë ka ro shi, po ditë me shi, kur janë ardhë si kanë kthy prej Drenasit, hjekë qëto teshat e larta dhe i kanë vesh teshat e tjera. Të tesha e qatë, qysh i kanë lënë ata.